Ne presvjetojnë e shpallës së pavarësisë së Republikës së Kosovës, takojmë dhe ambasadoren e Republikës së Kosovës, Romë, zonë Bukurie Gjonbalej. Zonë ambasadore, që pëllë të thoni për këtë 5 vjetore, dhe pse ju erit ashtë disa muaj këtu në Romë, cilë është suksesi që ka arritë Kosova dhe cilat janë të premisat? Dhe pse jëmë këtu shumë një kohë shumë të shkurt, dhe pse sot e festojmë 5 vjetorin e pavarësisë së Kosovës, unë e këmë thënë edhe në fjalimin tim që na formalisht jena 5 vjet të ri, mirë po e na të vjetër po aqë të gjithë popujt tjerë të Europës dhe takojmë në të njëjtën qati me shtetet e tjera evropiane. Sukseset e ambasadës së Kosovës, të më dhënë, mas i komarë që tash jenë të trashigume nga ishë ambasadori Albert Prenkaj, unë e kam prioritete që të në thojë zati keqë përdori rinin tonë e cila ka shumë talente, dhe mos në sport, në kultur dhe në art, dhe shpresoj që, dhe më thonë, shteti mikëprit si italian, do t'i prafroj dhe ma tjepër, dhe mos studenta që vinë me studiu këtu në Romë. Po cilat janë marrëdhëniet kryesore bilaterale në mjetë Kosovës dhe Italisë? Ashtu si e thash, deri më tani, dhe më thonë, janë kryesisht në fushën e kulturës, si që dini, dhe më thonë, si vjetë Kosova do të prezentohet për herë të parë në Bienalen e Venecias, plus që për Kosovën është një fitore dyfysh se një prej artistëve kosovarë, si Slej Gjafa, do të prezentonë Italinë. Shuzë kjo është ndirë për neve, do më thënë për Kosovën, po edhe për shtetin pranus për Italinë. Italia është një në shtetet e pare që njohë pavarësi në Kosovës. Ne dim që Italia ka dhe një kontribut të veçantë në ato vitet fështirat. Kontributi Italisë pa dyshim është shumë i madhë, do më thonë prej vitit 99, ku një ndër të partë kanë qenë prezent aty në të gjitha me projekte, me donacione, me logistikë dhe me përkrahje të tyne, do më thonë morale dhe praktike, në jetën praktike të jetës në Kosovë. Tash, do më thonë, faza emergjensës ka mbaru, edhe kemi një fazë tjetër, ku bashkëpunimi është, dhe më thonë, mundët mu zhvillu në fusha tjera, si une personalisht jëmë shumë interesume në fushën në mjekësis, dhe në tregti, dhe në shkëmbimet të përvojave të pushteteve lokale, që Italia ka një traditë të lashtë në lidhe me këta. Për këto, po dhe për shumë fakte historike tjera ku shqiptarët gjithë trevave kanë kontribu në shtetë formimin e shteteve moderne evropiane. Kështu që tash është koha që shqiptarët të kontribuojnë në shtetë formimin e një Kosove të re dhe moderne. Faleminderit. Ju falemderit edhe juve. Suksese. Me rastin e 5 vjetorit e shpallës së pavarësisë së Republikës së Kosovës, jemi këtu në Romë dhe së bashku me të gjithë miqtë të diasporës shqiptarë në Itali po festojmë 5 vjetorin e shpallës së pavarësisë së Kosovës. Tu pra nesh është një grup dhe veçanërisht dallojmë dhe ambasadorin e Shqipërisë në Romë, zotin Leshkole. Zoti ambasador, çfarë do të thoni për këtë 5 vjetor të shpallës së pavarësisë së Republikës së Kosovës, mbasi ju ke qenë sjan edhe një, do të themi, një mbështet shumë i mirë teknikisht, po themi edhe taktikisht për ambasadën e sapo lindur të Kosovës në Romë. Është kënaqësi e veçantë që festojmë bashkërisht gjithë shqiptarët 5 vjetorin e Kosovës këtu në Romë. Atmosfera ju e pat vetë është e shkëlqyer, atmosfera festive për 5 vjetorin e Kosovës, por edhe për arritjet që ka patur Republika e Kosovës gjatë këtyre 5 viteve. Është një fest shqiptarësh, është një fest ku është flamuri i Kosovës, por është flamuri jonë kombëtar. Festojmë si në shtëpinë tonë, festojmë arritjet tona, një Kosove europiane, një Kosove me shumë perspektivë. Atë që ka arritur gjatë këtyre 5 vjetëve janë vetëm fillimi, njohjet që ka bërë, institucionet që kanë ngritur, reformat që janë kryer, kështu që Kosova bashkë me Shqipërinë dhe gjithë rajonin tonë janë përpara. Ato që përmendët ju, anët teknike, taktike, përndimin që ka dhënë ambasada, që kanë dhënë unë, janë gjëra të vogla, ne kemi bërë detyrën, si që të ta bëjmë detyrën ndaj njerëzve tanë, në gjyrave tona kombëtare. Unë jam shumë krenarë si shqiptarët e tjerë, që Kosova i mushi 5 vjetë, dhe kosovarët me republikën e tyre, me institucionet e tyre, festojnë jo vetëm Kosovë, edhe në Shqipëri, po festojnë gjithë botën. Faleminderit. Faleminderit juve.
është një aktiviste të shumë të diasporës shqiptare në Itali dhe zoja Vittore Leka. Vittore, çfarë do thush për këtë 5 vjetor? Nuk e di, është shalli i vitit kaluar apo jo? Na trego pak historinë e këtij shallit. Në radh të parë, kudo ku janë shqiptarët, të të gjithë trevat shqiptare që po festojnë këtë ditë, këtë vajzë të lindur 5 vjet më parë, vajzën e nënës Shqipëri, Kosovën, e po vajza jonë është. Dhe po presim dhe vajzat e tjera, Iliridën e me vrap, e me vrap. Tashi, po, mirë, kjo është simboli, kjo është kryesorja. Dhe jam shumë e lumtur që ndodhem pas 5 vjetësh, 5 vjetresh, në këtë ambient, të them falemderit shumë për punën e madhe që kanë bërë në këto 5 vjet. Në radhë parë do falenderoja ambasador Zotin Lesh, që kanë ndihmuar që në orët e para, se dhe një në orët e para, unë kam qenë me Albertin, me Avdiun, e me të tjerët, që sa po u kryu ambasada, që kishte shumë vështirësi, ju kujtojt dhe juve Zoti Sokol. Po pastaj shiko si jetën, me kem të veta, me ndimën e ambasadorit ton, me ndimën e vetvetes tyre, do falenderoja dhe Gjafer Berishën, që ka bërë një punë të madhe, do të falenderoja ty, do falenderoja ata që ishin, do falenderoja gjithë shqiptarët dhe Albertin atje ku është. Më pyete për shallin. Shalli ka një histori. Historia është e lidhur vite përpara në Kolufte, kur Dio Guardi me Shirlin erdhën këtu në Rom, më thritën dhe mua, ishte dhe Giuseppe Mara, që s'po e shikoj me. Giuseppe, hajde këtu, Giuseppe. Edhe kemi vajtur te Papa. Kemi vajtur te Papa, kemi dorëzuar librin sa ka ndihmuar Shqipëria për ebrejt dhe për ndryrjen e NATO-s me njerë për gjendjen që pokolonte Kosova. Dhe Dio Guardi, kur doli që aty dhe ti Sokol ke qenë, më vuri këtë shallin me shkrimin e vetë dhe më tha ti s'ke për të hequr kur nga qafa. Kështu që une e venë çdo fest, se ky është flamuri jon, flamuri kombëtar, pra gëzuar festën, e paqim gocën, ambasadori do na iki, po është gjithmonë në zemrën e çdo refugjati këtu në Itali, për atë punë kaq të madhe që ka bërë, dhe je prezent gjithmonë. Ne do t'i lutemi qeverisë shqiptare të lërë prapë, po pas ka protokollë dhe se di si ta them këtë. Mos mi iqë këto, e? Ishte një kënaqësi e veçantë që të merra pjesë, për mua është herë e parë që marr pjesë në një festë të tillë jashtë Shqipërisë, pra këtu në Itali, sepse kam pak që kam ardhur. Megjithatë, do ta veçoja 5 vjetorin e krijimit të shtetit të Kosovës si diçka tepër të veçantë, sepse siç e tha dhe zoti ambasador, shteti më i ri dhe për 5 vjet ka bërë, do të thoja, hapa gjigant. Kjo do të thosha në sajt të përkushtimit të gjithë kosovarëve, popullit kosovar në veçanti, por edhe të gjithë shqiptarëve anë mban botës ku janë, dhe jam i bindur se kudo që janë festojnë me gëzim të pamas këtë ditë, dhe edhe një herë do t'i uroja suksese dhe gëzuar festën. Faleminderit. Jam president e shoqatës italo-albaneze në Abruzzo dhe këtë festën e sotme do ta bashkan diskutimeve të 5 vjetëve më parë ku unë organizova çlirimin e Kosovës në zonën time me kosovar, me shqiptarët e Maqedonisë. Dhe përshëndes iniciatorët e kësaj feste që më kanë ftuar, Vittore në veçanti, dhe organizatorët e tjerë që e ka bërë të mundshëm këtë darkë të bukur e të mrekullueshme. Uroj gjithë mirat të gjithëve. Sikur se thamë edhe më parë, 5 vjetori i shpalljes së pavarësisë së Republikës së Kosovës, dhe megjithatë gjejmë edhe këtu simbolet kuqezi. Ju si quheni? Jam Eni, vi nga Tirana. Ju uroj mirëmbrëma të gjithë shqiptarëve kudo që janë. Jam shumë e lumtur që ndodhem mes jush këtu këtë ftesë dhe falenderoj gjithashtu Nën Lokën që më ftoi. Edhe ju uroj gëzuar 5 vjetorin Kosovës. Kaq. Faleminderit.
Faleminderit Eni. Tash edhe Xhafer Berisha, një nga aktivistët e komunitetit kosovar në Itali, shqiptar kosovar, se keni fshirë kemi dy nacionalitete tash. Xhafer, çfarë mund ta thuash për këtë 5 vjetor? Sa punë është bërë për të arritur këtë ditë dhe cilat janë premisat? Sa i përket punës që është bërë, besoj se është bërë një punë e madhe, mirëpo nuk do të ngopim kurse sepse dëshirojmë që të kemi edhe më shumë punë. Unë këtë e quaj një përvjetor, një 5 vjetor të lindjes një vajzë të Shqipërisë, që të ta festojmë dhe shpresim dhe presim që të lindin edhe fëmijë tjerë dhe Shqipëria të ketë të gjithë afër tjetër. Urojmë që përvjetorit tjerë të festojmë të gjithë bashko, që ta kemë vetëm një nëntor, dhe ajde tjetë nëntor i tretë të gjithë shqiptarve. In continuazione di questa serata con tanti amici italiani e albanesi, incontriamo anche un amico dei albanesi e dei kosovari, il dottor Alfonso Gai. Come è nata l'amicizia con gli albanesi? È nata conoscendo qui il signor Xhafer Berisha con altre persone. E abbiamo stretto amicizia e simpatia. Mi sono affezionato ai problemi del Kosovo, sono andato a vederlo, ne sono rimasto entusiasta. Dico, e penso che la prossima settimana ci ritorno. Benissimo. Qual è il suo campo? Io adesso in questo momento sono un povero pensionato. Ero un funzionario della regione toscana, dico, sono andato in pensione e adesso mi dedico a questa associazione italo-kosovara per sviluppare rapporti tra l'Italia e il Kosovo, il Kosovo e l'Italia. Come l'ha trovato lei il Kosovo? Meglio dire, come gli è sembrato? Sono rimasto entusiasta perché è un paese che ha 5 anni di vita, ha i problemi di un paese che ha 5 anni di vita. Dico, ho visto un grande entusiasmo, una gran voglia di crescere e la cosa mi ha affascinato. Un invito allora per anche altri italiani? Io opero per questo, opero per far venire altri italiani in Kosovo. Tashi arriti edhe një nër aktivistët më të shumë të diasporës shqiptarë në Itali, zoti Agron Berisha. Agron, që po të natush për këtë 5 vjetor, si të duket? Po, shumë i bukur, zoti Sokel, shumë i bukur, arriti jetë no. Gjithë kombi ka rritë shumë. Shpresojmë se sa më shpejt bashkohemi në Evropë. Agron, 5 vjetori i Kosovës, po Kosova nuk është 5 vjeqe. Kosova nuk është 5 vjeqe, po Kosova 500 vjeqe. Kosova me këto 5 vjetë do arritë shumë rezultatet mira. Si në ekonomi, si në qeveri, si në gjitha. Po edhe ne bashkohemi se ti urojmë Kosovës shëndet e vetëm për para, në Evropë. Faleminderit. Faleminderit edhe ju. Ho accettato volentieri l'invito da parte dell'ambasciatrice del Kosovo, sono stato molto lieto di conoscerla e abbiamo fissato un incontro in Kosovo per quanto riguarda, diciamo, il nostro cavalierato, perché io rappresento il gran priore dei paesi balcani. E tra questi paesi balcani c'è anche la nazione del Kosovo. E abbiamo fissato questo appuntamento nel mese di maggio, che dovrebbe essere con una delegazione nostra di Cavalieri di Malta, e per rinsaldare il vincolo di amicizia e di realizzare insieme grandi progetti e propositi da parte, diciamo, noi italiani con i kosovari. Ecco, tutto questo, io vi ringrazio di cuore, ringrazio della vostra ospitalità e ci vediamo presto. Grazie di nuovo. Grazie mille. Un altro amico dei kosovari stasera qui, Roberto Rapponi, come mai ha trovato questa amicizia con i kosovari? Ma perché sono andato là per vedere un lavoro e sono stato accompagnato dall'associazione italo-kosovara. E si cercherà di aprire delle attività commerciali e vediamo un po' d'ora un po' di iniziare a fare delle cose più importanti, ecco. Quanti kosovari abbiamo a Firenze? Ma parecchi. Ora il numero glielo so dire, però insomma sono abbastanza e sono tutte brave persone. Guardiamo già per Berisha che ci ha invitato qui questa sera e poi siamo anche amici di Agron Krasniki e poi anche altre persone, ecco. Comunque siamo un buon di rapporti. Grazie. Grazie a lei. Sì. Allora, noi dobbiamo, adesso in questo momento, dobbiamo consacrare
l'amicizia, dobbiamo consacrare l'amicizia l'Italia con l'Albania, e in segno di questa amicizia la signora mi offrirà un segno, diciamo, distintivo dell'Albania, questo della bandiera albanese, e come segno di amicizia e di riconoscenza, giusto? Bellissimo. Ecco qua. E allora vediamo come, ecco, mi dà questa cosa, quindi io la ringrazio, alla prossima. Io sono felicissima, ecco, grazie, perché vedi? Una persona, ecco, che bello, ama l'Albania. È logico che ama. E io, guarda, sono super felicissima, no, poi un ricordo del castello di Angelo Castro, mamma, che è una cosa proprio particolare. Io adesso sono obbligato, in qualità di grande priore dei paesi balcani, sono obbligato a dare un bacio alla signora. Qui è anche la fortuna che in un momento storico proprio la diversità che ha fatto difendere il popolo del Kosovo si augura in futuro di cambiare insieme. Infine, vi auguro di godervi la serata accompagnata dai suoni del gruppo italiano jazz e dalla ricetta tradizionale kosovare. Grazie.